Erdhe dhe hyre, hyre dhe dole, erdhe si flutur, ike si era, erdhe pa zë, u largove duke share, erdhe e buzëqeshur, me le të vrarë. Ike pa menduar edhe pse vet erdhe, u largove e trazuar edhe pse dhe se me pesht. Mbeta i ngurosur ngase dole pa arsye, ku mbeti dashuria që ti vet e nise? Pse na ndodhi kjo e shkaktuar nga ti? Përse të besova kush je ti? Ti ishe dritë e jetës sime, por fatura që pasoj, o Zot, s'mundem ta besoj. Çfarë ndodhi kështu? Përse ndodhi kjo? A mos gabova dhe të lëndova? Jo, jo, e di që mënxyra ishe ti, ti që shkove, ti që ike, ti që u largove pa menduar fare për dhe zemrën që plakose. Autor Shkelzen Gashi, orkestro jashtë tokësori, këndon inteligjenca, botën lumi e mori. Ike pa menduar edhe pse vet erdhe, u largove e trazuar edhe pse dhe se me desht. Mbeta i ngurosur ngase dole pa arsye, ku mbeti dashuria që ti vet e nise? Pse na ndodhi kjo e shkaktuar nga ti? Përse të besova kush je ti? Ti ishe dritë e jetës sime, por fatura që pasoj, o Zot, s'mundem ta besoj. Çfarë ndodhi kështu? Përse ndodhi kjo? A mos gabova dhe të lëndova? Jo, jo, e di që mënxyra ishe ti, ti që shkove, ti që ike, ti që u largove pa menduar fare për zemrën që plagose. Autor Shkelzen Gashi, orkestro jashtë tokësori, këndon inteligjenca, botën lumi e mori.